Tani, dëgjo, në bindjen time, shtet më të interesuar që Kosova mos bashkohet me Shqiprin, shtetu më interesuar në gjithë planetin e Serbia. Pse? Për sa kohë do të mbaj një shtet të vogël, të dobët, të korruptuar, me probleme etnike, asociacione, etjer, etjer, pavarësia dhe sovraniteti i këti shtetit vogël që quhet Kosovë, do tjetë gjithmonë në një tokë të minuar. Dhe Serbia është shteti më interesuar kundër bashkimit Shqipërisë dhe Kosovës. Dhe tjeni të bindur që në një moment caktuar, ishte në kohën e Pashiqit. Madje adat do djenë të lumtur, se ne shqiptarët e Shqipëris i vendosim këtu në kurrizë minoritetet. I mbajmë më mirë se vetja, që nga Enver Hoxha, i fusni me kuotim pakicat dhe minoritetet, ministra, zëvëndës ministra, qam dhe Kosovarë nuk kemi pasne. E diri që në 24-ën nuk ka qam dhe Kosovarë në qeverisje, tani po ju them një gjë, unë hytë 0.5% që i shqiptarve të cilët më dhimë sa kjo gjë. Po si nuk ka pas gjithë të vite. Po ka pas më pesh në gjithë të vite, mos kapni vetëm periudhën e Enver Hoxhës, ajo është periudha më e hidhur. Natyrisht që ishte periudha antishqiptare.